Kjo është rruga që lidh qytetin e Beratit me një sër fshatrash të njësisë administrative velapisht. E shkatëruar në të gjithë gjatësinë e saj, vende dhe rrezikshme pasi është ngrënë nga prurjet e lumit të sum, kjo rrugë bëhet shpesh burim për aksidentet. Kjo është rruga e vetme që lidh banorët e Velabishtit me Beratin, por lëvizja aty sipas drejtuesve të mjetëve po bëhet gjithmonë e më rrezikshme. E ka ngrënë lumi, ja shikoj si ka bërë. Mbi 10 vjet. Kështu, në gjendje. Velabishti është një prej zonave të njohura në Berat për kultivimin e ullir dhe frutikulturës, por gjendja skandaloze e rrugës është bërë pengesë për daljen e fermerëve në treg. Mallin ta kesh të shtëpia, ta lësh pres tër darkën te ura e Velabishtit për ta shitur, kur mjeti është më thjesht të vijë në fshat. Bashkia e Beratit prej kohësh e ka konsideruar si të pamundur investimin për këtë rrugë për shkak të mungesës së fondeve. E vetmja ndërhyrje që është bërë në këtë rrugë është hedhja e një sasie çakulli, që vetëm sa ka vënë në vështirësi mjetet për shkak të cilësisë jo të mirë.